Humbjet tona nuk janë vetëm humbje që vijnë nga vjedhjet, por janë humbje që vijnë nga I sistem I degraduar shpërndarje, për cilin ju këtu dhe të gjithë ata që e njohin fare pak sistemin, janë të vetëdijshëm. Po nuk ka nevojë ta njohësh sistemin, mjafton të shikosh rreth rrotull, ato shtyllat e drurit të kohës së enverit, që me zi mbahen në këmbë dhe që vazhdojnë të jenë në afro 90% garantet e sigurisë energjetike të familjeve. Nga ana tjetër, arktimet janar janë 57% më shumë se sa arktimet për 2014-ën dhe 128% më shumë se sa arktimet e 2013-ës. Ndërkohë që lidhjet e reja në janar janë afër 5000, pra rreth 80% më shumë se lidhjet e reja në 2014-ën se me 2013-ën, të lidhjet e reja nuk ja vlen fare të krahasohen.